بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلنرين بتفر الله سبحانه وتعالى مشير الله جميع بيغمبرين تون محمد صلى الله عليه وسلم بشكل كثير بيدجر بسمتارة مسلمان شفر سيدن روغن محمد صلى الله عليه وسلم ديرين ديتنا كيامت صد بيغمبر صلى الله عليه وسلم بحديث تسنى ترسمتان إمام بخاري ولا إمام مسلمي آية المنافق ثلاث شنيات e munafikut e dyftyrësit janë tri. Idha hadatha kadhaba. Shenja e parë është gënjeshtra, rrema. Wa idha wa'ada akhlafa. Shenja e dytë është kur premton diçka nuk e ma premtimin, mashtron, e thën besën premtimin që ka dhënë. وإذا دومي نخان إذا كور يبسوه ديشكا مشترون رهتون دا نيرزين دون ترلوي كالوية نيرز بها الله سبحانه وتعالى كا فرمين قرآن نفيلي من القرآن لوي با يا نيرزين بسمتار لوي دوت يا نيرزين با بسمتار چكا تنتين اتا تين كريشتيرا يهودية بافية مجوسية جوشدو e rënsishme se nuk janë musliman, lojë dytë. Dhe lojë tretë i njerëzve janë ata të cilët thojnë e paraqesin vetën e vetë si musliman, ama në realitet nuk janë musliman dhe këta quhen munafiqin. Pra njerëzit janë ose janë besimtar musliman, ose janë jo musliman, si janë musliman, ose janë dyftyrësh munafiqin, paraqitin se janë musliman e nuk janë musliman. Se përket atyre të cilët janë musliman, thëtë Allah subhanu wa ta'ala, ulaike ala hudën mir rabbihim, wa ulaike humul muflihun. Ata janë udhëzimin rrugën e drejtë, udhëzimin e Allah subhanu wa ta'ala, dhe ata janë shpëtuar. Se përket atyre të cilët nuk janë musliman, thëtë Allah subhanu wa ta'ala, khatem Allah ala kulubihim, wa ala sem'ihim, wa ala besarihim, ghishawatun, wa lahum athabun adhim. Ata përshka të kufrit vetë që e kam, Allah subhanu wa ta'ala ka mbyllë zemrat e veta dhe në gjehenem ka me mërë dënim të madhë. Tamam. Wa lahum adhabun adhim. Ata në ditën e kiametit ka me mërë dënim të madhë përshka këse nuk kanë besu. Se kanë besu Allah subhanu wa ta'ala që i ka kriju. Kurse për grupën e tretë, të cilët nuk janë musliman, asë nuk deklaruan, nuk e deklaruan kufrin edhe si janë qëfar, por e më shefin kufrin zemrat e veta aparaqiten si janë muslimat, Allah subhanu ta'ala ka thonë, inë në munafiqine, fi dërgjil esfeli minë në nari, wa në të gjithene hun nësira. Ata janë shkohën me të ullë të gjehenemi nën, ma poshë se ata e cilët nuk janë muslimat, edhe atyve nuk janë një manë kërkush, s'ka mundësim janë një mu kërkush. Dhe një faku dëftërsia është dy lojë. Dëftërsia cila të nëzjerë prej feje, dhe dëftërsia cila nuk nëzjerë prej feje, por se është prej gjunove të rona. Dhe dëftërsia cila nëzjerë njerin prej feje, kanë përmenë ulemat e sunetit, është nuk e donë Kur'anin e nuk e donë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në zemrën e vetë. A i parë thotë që e musliman, mirë po në zemrën e vetë nuk e donë Kur'anin, nuk donë që ka thonë Allah në Kur'an, asë nuk donë që shka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam hadith. Dhe thonë shenja parë që e në zemrën e në prefeja, në thëtë që të është musliman, nëse nuk e donë komplet që ato që ka thonë Kur'an, krejt për fillim e në fondë, ose krejt që ato që ka thonë hadith sakt për pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, ose tërsisht, ose në një pjesë Kur'anit të hadithit, ai nuk është musliman. Ai është munafik, nëse para qëtë vetën musliman. Dhe të Allah, subhanu wa ta'ala, ajo e lëdhina amenu në khullu fisit me kefëtën,
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. O ju që jeni musliman, në islam du të me hinë tërsi, kretë që ka në fejë, kretë më kënë pranume. Jo të disa me i pranu, disa jo. Nëse njerëzit kanë menduë se kanë mundësi me bo zgjedje në fejë, sigur se kanë mundësi me bo zgjedje me njerëzë. Ose kanë mundësi për Kur'anit, diçka me pranu, diçka mos me pranu, sigur kanë mundësi për librave tjera. Nëse librat e tjera, cilat nuk janë Kur'an, ato kanë diçka të mirë, kanë diçka të keqe. Kanë diçka të sakt, kanë diçka që nuk është e sakt. Kur që ka lexuar librat jashtë Kur'anit, nuk gëzon me bëj këtë rregull edhe në Kur'an, se në Kur'an ka diçka të mirë, ka diçka që është e mirë. Nëse në Kur'an nuk ka si librat e tjera, Kur'ani është fjala e Allahut subhanuhu teala dhe prej fillimit të në fund është e sakt. Nuk ka diçka që duhet me marrë e diçka që s'duhet me marrë. Ose diçka që Allah subhanahu wa taala ka bëu halal ti me kujtuar se nuk është halal kjo, ose diçka që Allah ka bëu haram Kur'an ose pejgamberi ose ka bëu halal hadith me kujtuar se kjo nuk është haram. Nëse Kur'ani duhet më koni pranushum të besimtari për fillimit të fund, nëse dikush e kanë të një vretje për Kur'ani, se do tjetë e vogër ajo, ose do një mos pajtim me ndër një fjallë që kanë Kur'an, ose në hadithin e sakë për gamere së nëbari më sëllem, a njeri është munafik, nuk është musliman. Shëja tjetër që e nëzirë njeri në prej feje, prej një faku, për të fëtërsis modhe, është gëzimi kur fitojnë që fartë, më gëzua kur fitojnë qafirat kundra muslimanve, edhe më gëzua kur humbin musliman. Kjo është për punëve të mëdoja që të nëzjerë për fejë njëri. Nga sa Allah subhanu wa ta'ala ka thënë Kur'an, inë me mu'minu në ikhwa, muslimanet janë vlazni. Ata kur fitojnë musliman, du të më gëzua muslimani, e kur humbin musliman ku djenë ata, ku do që tjenë ata, du të më mërzitë. Por këndra zinë në ajetë të tjera të zinët të flasin për ata që nuk janë musliman, dhe të Allah subhanu wa ta'ala, wala te i esni kaumil dhalimi, wala te i esni kaumil kjafirin, s'ka nevoj mu mërzit muslimoni për humbjen e popullit që farë, pëse mu mërzit? S'ka nevoj, përshkak se ata kanë mu Allah, e kanë mu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata kanë përjetu në një dështim, shka ka mu mërzita që e beson Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse shenjat e një fakut të cilat nuk e nëzirë njërin për i feje, por se e bojnë ato me pas cilësit munafikve, dhe ato ndodhin shpesh të musliman, janë tri. Edhe hadet e këtë dhe be, kur flet gënjen, kur tjetë rren, edhe shumë është rëndësishme, besimtari me mësu e vetën e vetë mësë me rren. Shumë është rëndësishme, për qështjet e dynjohës, edhe për qështjet e akiretit, me mësua gjithë se cili për i neve vetën e vetë me kalzu drejtë. Walau ala anfusihim, edhe nëse drejta bën ty domë, është kundër teje, se ndodhë ka në herë drejta e vërteta nuk është me ty, ndodhë ka në herë ti nuk je sikur që është drejta e vërteta, por Allah subhanu të një të kërën një ajo në dhina amenu, ojo të cilët jeni besimtar muslimat, punu ka u amine, bonot të drejt, shuhëda alë të tisë, bonot dëshmitar të asaj që është të drejt e vërtet. Ollë u alë e në fusim, edhe nëse e vërtet është këndështimate që ju me mnoni, ose nëse në këndështimate që ju e këni punue, ose tjetë këndështimate që e kanë farefisiot, ose njerëzve që i donë. Për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i këshillua shumë të vetë, por gjonat të cilat janë të ndaluara, ishte mbështet, a.s.w. Ishte pështit për jamiri sallallahu alaihi wasallam dhe e thashte sahabëve të vetë, shokëve të vetë që kjo pun e ka ndalu Allah subhanahu wa taala është haram, që kjo tjetra ka ndalu Allah është haram, që kjo tjetra ka ndalu Allah është haram. Dere sa të sahabiu kër ka arë të genjështra të rrena u drejtua për jamiri sallallahu alaihi wasallam edhe ka përsërit qatë shpesh punën rëndësim e rrena, sa rrena është gjuna i madhë, sa që shokë të pejgamberi sa ka thonë nuk onë nolit më stëfoli ma, që është e rëndësishme, që është e fështirë, ose që është pronë, e ka po pejgamberi së dhe vare, ose dhe më gëdjështë dhe rrena. Dhe rrena në njerë njësit për hajnore, ka dalë, dhe kjo është haram. Në njerë njësit për që shetë vogla, është haram. E vazhdojnë me që shetë cilë të gjënë pasaj, vinë matë mëlloja prej parës e të fundit, Allah subhanu ta'ala ka bo këto pe gjinove të më dhonë. Nëse
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, do të dikush për njerëzve nuk i kushton rëndësi asaj që të fol. Si kushton rëndësi, a është e vërtet, a është e vërtet, a është ashtu, a është ashtu flet. Dhe me çdo që e ka fol, ky vet nuk e ka llogarit mëdhe, por se Allah subhanahu wa taala këtë vepër ka llogarit mëdhe, për shkak një fjale që sukon e vërtet, e ka i dhënë Allah subhanahu wa taala fjalë, ajo fjalë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa taala shtin në xhenem këtë njeri 70 vjet. Por një fjalë që së logarit njëri ku më ditë sot modë, aja rejnë është, nuk është të vërtit, së është që ashtu. Por se Allahu e ka logarit gënjeshtë në gjyna ima. Kërë në popull të gënjeshtë nga botë, se një thjeshtë. A nëse shqip një tash, përveç atyre të cilët i kam mëshirua Allahu subhanahu wa taala, shumica e njerëzve dhe gënjit. Qofta që të shqip një shka, pa është në mund një shka me rrejtë dhe të artikve që të eshit, i rolli vetëm që kalëzërat të që e drejtë. Që vëzë të punuar një shka, i rolli që e tregon atë që është e drejtë, që është ka hapën e vetë. Në që vëzë është të full një shka, ose në që vëzë që gjdo punë që e ka robi besimtari, tjetë ajo e vogër ose e modë, tjetë punën dë njësë ose punë akiretit, Allah subhanu tala ka porosit me drejtësi. Dhe nëse menon dikur se përshka të rejnës, nëse i mashtron njerëzit, ka mundësi me fituë në diçka, me shqit me njëshmi ma të shtrejt, ose me morë punë ma shumë se sa, që kish morë punë me pas kanë të drejt, kjo e ka problemin tjetër me besimin e kaderin, a Allah subhanu ta'ala. Nga se robi, nuk mundët me morë vetëm atë që e ka zektua Allah subhanu ta'ala. Robi, besimtari, nuk mundët me fituë, ma te përse atë që ka zaktua Allah, por se me të të mesin muslimanve, me fitua të konë halal, ose me fitua të konë haram. Nëse gutët e fiton të konë haram, e mërë që atë që ka pas zaktua me morë, së mërë ma shumë ma te për, por e mërë në përmet haramit. Nëse bënë sabër me fitua drejt, e mërë me halal, po atë që ka zaktua Allah, subhanu tala. Për të tregojt një njërë se Aliu radiallahu ishte në luftim, dhe me vete e kishte devën e vetë, e ati sa ushime në deve. Masaksisht ka të përmen, ka pas disa pëmë. E ka zonë namazi për një vetë, ka himën i gjami. Një njëre ka të ku të dera, e ka thonë apo maru në deve në diri sa të falin namazë. Tama, ka thonë po, kjo ka himën falin namazë, e ka vjetë senë që e ka pas në deve. A ka shku me shqit në pazorë, në zakonisht se në të vjetë, është shqit në malirë, se e së lotoj, fitu ato, dela mire dhe lajmë e mërë, deve në shqit njëso. E së rrugës kërë e shef ato të i shqit se, në sa për shqet dërë, ajtë bërë, i ka morë, e ka pagu. Edhe të të vëllaj, këm pas me adhon që ka shpare, për shkak që më ka kryë shërbimin halal, kërë është konë të erujtë, deve, por se robin nuk ka pas sabër me morë ata që është halal, është but me morë që ata që është halal. U e dhe oa dhe aflefe, shenja dytë, shenja por është rejna, nëse dikush për njerës me rejnë, a i ka cilësit munafikut. Nëse dikush për besimtarë dhe rejnë, ka cilësit munafikut. Ne të ndryshonë nëse të dërë, mos me pas cilësit munafikut. Cilësia dytë u e dhe oa dhe aflefe, kur premton, nuk e ma premtimin, u e dhe tumi në kharë, e ku i besuat atina të ratan, e thënë për të besimin, amanetin që e ka posë, në qohë dhe mërinë Allah të përësëm të dy zinë citira, në gjumët e arshme, në kullu këllë e dhe, pës të këfirullohani, në kullu këllë e dhe, pës të këfirullohani, në kullu dhe në bëhë, në u e dhe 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 dhe